të më tërgosh qikë për shkollën? Si ka lënë kjo shkolla? Pëlqen apo jo? Po. Po? Shumë? Apo pak? Pak. Pse pak? Shumë zëmë si bëjmë shumë zhëmë, si ko janë hava. Po mirë mi të një gjithë mi të më tërgoj një qikë. A tjetë e shkolla. A knashesh? A ke ndo një që për t'i thënë gjithë fëmijëve që kanë filluar shkollën? Se si duhet cilemi atje? Në shkollë? Po. Dhe të respektojmë regullat e shkollës. Të mos flasim në orë mësimit? Po, që mos flasim në orë mësimit. Edhe në shkollë mësën shumë gjyra të bukurja. Bravo, edhe nuk duhet i shtymë shokët edhe shoqet. Po pra, se pas taj nuk kemi doktoresh në shkollë. Po mund të ndodhin do një aksident për shumbu, edhe dikush mund të vritet. Edhe nuk kemi se si të shërojnë. Po, duhet të qëmë në spital pasaj. Po. Edhe duhet të flejmë herët në dark? Edhe duhet të flejmë herët në dark. Në dark që të zjojmi herët në mëngjes. Në mëngjes që mos të vërnojmi në shkollë. Bravo. Mos të vërnojmi në vones. Vones, sepse ato është regulli i shkollës. Mos të jemi me vones. Po të jemi me vones dhe mbaroj morë në mësi. E po, një herë falet. Një herë falet, pastaj nuk duhet të bëjmë. Oke. Tani jeni pushim? Po, jemi edhe tre... Edhe tre dit? Po, edhe tre dit. Pasaj do marim pushimet dhe viti tri? Po, edhe do jemi edhe dit. Masi ka poj për i tri pati! Tani do ne i përshëndeshës qik gjithë fëmijët që po të ndjekin? Ne i përshëndeshë qik me dorë? Pashim kale maja edhe mos haroni të si dhe një mirë edhe të respektoni regullat të shkollës. Pashim! Pashim Isabel! Pashim edhe mos haroni të bëni like edhe subscribe të channel-i jo, Isabel&Sofia-vlog. Të duham shumë, pashim! Pashim!